Kërkesa e Sali Berishës dhe një grupi deputetësh demokrat për interpelancë urgjente me kryeministrin Edi Rama mbi përfitimet e familjarëve të tij nga tenderat shtetëror, si dhe për hedhjen dritë mbi tenderat e fshehtë, shkaktoi debate të forta në nisjet të seancës plenare. Për kreun e grupit demokrat, kryeministri mund t'i fshihet llogaridhënies, por jo drejtësisë. Jemi njohur me një përgjigje banale, përsëris prapë, një kthyer në banal. Në gjithçka bëni në këtë kuvend, të kryetares kuvendit, që një kërkesë të deputetëve për të verifikuar dhe kërkuar llogari kryeministrit për keq përdorimin e parave publike, na e cilësojnë si cënim të nderit dhe dinjitetit kryeministrit. Edi Rama mund t'i fshihet kuvendit, por e sigurt është që drejtësisë dhe llogaridhënies nuk do t'i fshihet dot shumë gjatë. Nën kryetaria e kuvendit Ermonela Felaj, drejtuese e seancës së kësaj tenteje, nuk ja lexoi emrin Sali Berishës, i cili ishte kërkues i kësaj interpelancë urgjente, moment që solli reagimin e fortë të opozitarëve. Zonja Vokshi, së bashku me zotin Baçi, së bashku me zotin Noka, së bashku me zotin Shehu, Paloka dhe Spau, janë firmëtar të kësaj kërkese. Ju lutem zonj, do flisni ju, besoj që emrin nuk ja lexojnë, është firmosur, është kërkuar që të prezantohet nga kryetari i Partisë Demokratike në cilësinë e deputetit, zoti Sali Berisha. As emrin nuk ja lexojnë, nuk guxojnë t'ja lexojnë. Po a jeni Terezia apo jo, ç'a bëni? Zonja Vokshi. Po është e turshme kjo që bëni? Drejtuesja e seancës argumentoi se nuk lexoi emrin e Berishës, pasi ndaj tij rëndon një vendim gjykate. Jo, kjo pyetja jote, zoti Spao, më jep të drejtën të them ku e gjeni ju të drejtën, kur s'ua ka dhënë gjykata të drejtën, zotërisë në fjalë, ju ku e gjeni të drejtën, dakord? Harrua që ai është Sali Berisha dhe nuk ka asgjë në botë që e ndal në misionin e tij. Aq më pak ju e aq më pak Edi Rama. Askush nuk do na ndal në betejën për mbrojtjen e opozitarizmit, në betejën për mbrojtjen e parlamentarizmit, në betejën për mbrojtjen e demokracisë. Sepse do të keni precedent që do ju vinë edhe nga Parlamenti Evropian, që do t'ju kthehet, e gjitha kjo që po bëni, do t'ju kthehet e do t'ju bjerë në fytyrë. Mund të vi, qartësisht nuk ka as edhe një penges që deputeti të ushtroj funksionet e veta për aq kohë sa në këtë seancë nuk prish as prova. Faleminderit zonja Zhupa, ju lutem teknikat, ja ndërprisni fjalën zonjës Zhupa. Pas debateve me 69 votat e deputetëve socialistë, u rrëzua kërkesa e opozitarëve për zhvillimin e interpelancës urgjente me kryeministrin Edi Rama. 69 vota janë kundër kësaj kërkese për mbajtjen e interpelancës dhe 29 vota janë pro, kështu që kërkesa rrëzohet.